nuk lamja e papërdorur për të protestuar. I kundërshton të negociatat e marrëveshjet e arritura. Serbia me strukturat e soja ilegale në arbitrurin, po, e një kriminalit të të. Asaj për asociacionin i vënd epitetet të ndryshme. Kjo qeveri po ja jep qareku në shtetit tonë Serbisë, për me zajednicës që na bos një zonë. Me kalimin e kohës, ndryshuan edhe postet. Nga opozitari më i zëshëm në pozitën e kryeministrit të vendit. Kësisaj Albin Kurti u paraqit edhe në takimin e 6 të lartë në kuadër të dialogut. Pas më shumë se 5 orë takime e diskutime, lideri vetëvendosjes deklaroi se ka pranuar propozimin evropian. Propozimi evropian është i pranueshëm dhe i pandryshueshëm. Të vetë me detaje që i dha, shefi qeverisë kosovare ishin kornizat e këtij plani. Propozimi i ka 5 fjali në preambull dhe i ka 10 nene. Në këto 5 fjali që përmendi, flitet edhe për të kaluarën mes dy vendeve ku thuhet se duhet të tejkalohen. Të përkushtuar për të kontribuar në bashkëpunimin dhe sigurinë frishme rajonale në Evropë dhe për të kapërcyer trashëgiminë së kaluarës. Duke u nisur nga faktet historike dhe paparegjikuar pikpamjet të ndryshme të palëve për çështje themelore, duke përfshirë çështën e statusit. Kaq problematike sa kjo pjesë hyrëse e këtij plani, janë edhe disa nine të tij. Në të dytin për respektim të sovraniteteve e në të tretin dakordohen që të përmbahen nga gjua kërcënimit. Në nenin e tjera flitet për aspektin ndërkombëtar të dy vendeve, ndërsa në nenin e 7 flitet për financimin direkt nga Serbia për komunitetin serb në Kosovë. Të dyja palët angazhohen të krijojnë marrëveshje dhe garanci specifike në përputhje me instrumentet përkatëse të Këshillit të Evropës dhe duke mbështetur në përvojat ekzistuese evropiane për të siguruar një nivel të duhur të vetmenaxhimit për komunitetin serb në Kosovë dhe aftësinë për ofrimin e shërbimeve në fusha specifike, duke përfshirë mundësinë mbështetjes financiare nga Serbia dhe një kanal të drejtpërdrejt komunikimi për komunitetin serb me qeverinë e Kosovës. Në pikën e 8 të propozimit të BE-s, palët akordohen për shkëmbim të misioneve diplomatike, ndërsa pika 9 ka të bëjë me investimet nga ndërkombëtarët. E neni 10 për të cilën në shumë raste ka përmendur Kurti kur është pyetur për themelimin e asociacionit, shkruan qartë se të dy vendet do të zbatojnë të gjitha marrëveshjet e arritura e që i bie përfshirë edhe atë të zajednicës siç e quan Albin Kurti në opozitë. Palët do të krijojnë një komitet të përbashkët të kryesuar nga Bashkimi Evropian për monitorimin e zbatimit të kësaj marrëveshje. Të dyja palët konfirmojnë detyrimet e tyre për të zbatuar të gjitha marrëveshjet e kaluara të dialogut, të cilat mbeten të vlefshme dhe detyruese. Ndërkohë gjatë ditës është publikuar një aneks i zbatimit të marrëveshjes, në të cilin shkruan se punimet për asociacionin do të nisin brenda 15 ditësh pas nënshkrimit. Gjithnjëherë sipas këtij aneksi, për të cilin nga zyra kryeministre është quajtur si i pasakt, janë dhënë vetëm 30 ditë kohë për zyrtarizimin e statusit të kishës ortodokse serbe në Kosovë.